Eshtia ka pushtuar dhe katedralen katolike. Tingujt e pianos e muzika shenjtë nuk ndihen. Hapësira e kishës thyhet nga disa besimtarë të devotshëm, të cilët brenda orarit të kufizuar i dedikojnë kohë lutjes. Ndodhemi në katedralen e Shëmpalit në Tiranë. Megjithëse shërbesat fetare janë të mbyllura, sërisht në mënyrë individuale besimtarët i drejtohen altarit për të lutur në këtë kohë të vështira të pandemisë. Besimtarët respektojnë distancën, e cila u vihet në dukje, edhe nga punonjësia e kishës. Njomja e gishtërinjve me ujë të bekuar nuk ndodh, që në ditët e para të shfaqjes së koronavirusit në Shqipëri, ena është e tharë. Por besimtarët falen në mënyrë individuale. Ky është një besimtar rus, i cili prej 9 muajsh jeton në Shqipëri. Megjithëse respekton oraret e kufizuara dhe qëndrimin në shtëpi, vajtja në kishë për të është domethënëse. Nga Rusi. Je rus? Po, po. Nga Rusia? Po, po. Jeton në Shqipëri? Banoj në Tiranë. Një vitin unë jam protestant, unë jam baptist, por sot kishë baptiste në Tiranë nuk punoj. Sa e rëndësishme është të lutemi, të lutemi në këto ditë të vështira. Shpesh njerëzit nuk duhet të humbin shpresën. Shpresa është ajo që na mban të varur pas shumë gjërave. Po, po, unë lutëm për Shqipëria. Shqipëria, unë lutëm për Rusi. Edhe kjo nënë e re, çdo ditë, pavarësisht kufizimeve në orar, gjen kohën për të kryer lutjen. Këtë hapësirë të kufizuar ju ja dedikoni një orë në ditë lutjes. Mundohemi, domethënë sa kemi mundësi, sepse kemi fëmijë të vegjël. Pa lutje nuk mund të kemi asgjësi, as paqe shpirtërore, as nuk mund të kemi një harmoni në familje, sepse duke qenë normalisht mbyllur krijon konflikte, krijon tëra gjëra, por është lutja. Është Zoti ai që të jep paqen brenda tej, brenda zemrës, edhe të jep paqen brenda familjes, brenda shoqërisë. Sa e rëndësishme është për ju lutja? Lutja është pjesa më e rëndësishme, sepse ne nuk jemi vetëm trup, po jemi trup edhe shpirt. Trupin, si të vdesim sot, të vdesim nesër, një ditë të vdesim, o nga virusi, o nga aksidenti, ose nga një lloj tjetër vdekje, por shpirti është më e rëndësishme, sepse shpirtin do të çojmë te Zoti. Mposhtja e frikës është mesazhi që ajo transmeton në këtë ditë të vështira. Mesazhi pozitiv që mund t'i japim, do të kemi shpresa të vim te Zoti. Zoti është ai që na jep jetën edhe na e merr jetën. Nuk do të kemi frikë. S'ka frikë, sepse ai e ka vendosur se kur të vdesim ne. Ky është një besimtar tjetër, i cili është i vetëmuar dhe jetim. Prej 17 vitesh, ai ka gjetur mbështetje nga kisha. Ku jetoni? Unë banoj këtu në shkolla pedagogike. Kam një dhomë aty. Vi këtu më shumë lutem. Vetëm? Shumë vetëm jam, po. Shpresat e Zotit s'ka tjetër. Besimtarët e krishterë i drejtohen altarit të kishës, me sy mbyllur për familjen të afërmit dhe vendin. Ata ikin me shpresën dhe besimin për ditë më të mira për Shqipërinë.